Në qoftë se mundemi të kemi një dhuratë tani më jo solo, po kuartet, pa cila tjetër, do të ishte? Po. Atyre do të jetë nga kuarteti Onufri, emrin e kam vënë, e kemi vënë kështu bashk, domethënë, sepse kemi qenë pjesë, edhe unë jam akoma gjithsesi në liceun profesional artistik Onufri. Dhe e vum për këtë gjë, është emër shumë i madh gjithsesi, po ne e vum për shkak të asaj që kemi qenë pjesë e shkollës. Pjesë e shkollës tuaj dhe pjesa është një kolazh. Ka funksionuar gjithmonë, besoj se do funksionoj prap, është nuk e diskutoj. Është një kolazh. Ishte mirë me sa kuptova. Një kolazh me një pjesë të një kompozitori po fizarmonicist, bandoneon, të themi, është tipike për Argentinë, është një tango, liber tango, Astor Piazzolla. Pjesa e dytë është një vals francez shumë i dëgjuar, Indiferenti, kështu njihet, dhe pjesa e tretë është e kompozitorit Ferdinand Dede. Faleminderit, faleminderit. E Kladi, kemi në rregull mikrofonat apo duhen afruar? Në rregull. Në rregull, jam? Okay. Thank you.